Kranë krytarin e balet komtar të Shqipëris Zotri Adriatik Animali. Falemderit, të nderuar bashkollas, të nderuar zonja e zotri, shumë të nderuar pjesar të afme të dëshmorve të balit komtar të Sejfulla Haqia Edimit, të nderuar kryetari bashkis, të nderuar profesor, të nderuar historian, të nderuar organizator të balit komtar të EKP në trevat shqiptare, më lejoni të falenderoj për ftesën dhe për këtë organizim madhështor. E ndjej veten krenar që sot në emër të partisë Ballin Kombëtar Shqiptar të jem këtu në Pejë për t'i bërë omazh jetës dhe veprës së Sejfulla Haqia Edimit, këtij martiri nacionalist i cili me aktin e tij burror 65 vjet më parë u shndrua në promotor të idealit të lartë kombëtar dhe televizjes antikomuniste shqiptare. Në këtë akademi ne e përkujtojmë së bashku, jo vetëm Sejfulla Haqia Edimit, por të gjithë heronjt dhe heroinat e Kosovës. Është e tyra jonë të nderojmë dhe të prunim me respekt për para këtyre dëshmorëve që derdhën gjakun e tyre për liri dhe bashkim kombëtar, e cila ka udhëhequr ndër shekuj pjesën më vitale të kombit shqiptar. Balli kombëtar, si vazhdues i denjë i këtyre vlerave, i krijuar në vitin 1939, u krijua për të përpushur kushtlëkun politik për bashkimin e Shqipërisë Etnike, duke ecur në frymën e Bastilës së Lezhës, duke ndjekur frymën kombëtare të Lidhjes së Prizrenit, të shtetit të parë shqiptar në vitin 1912, të Kongresit të Lushnjës, i cili ishte një imputim kombëtar dhe për gjithë dëshmorët që kanë rënë për idealin e lartë kombëtar të bashkimit dhe Shqipërisë Etnike. Kjo ka qenë arsyeja që midis Prashit dhe patriotë të tjerë ju drejtuan shqiptarëve me nacionalizmin e parë shqiptare në prit të vitit 1939, dokument i cili përcakton dhe qartë rrugën që duhet të ndiqnin shqiptarët. Nacionalizma shqiptare ishte dhe është vetëm një patriotizm e thjeshtë, e cila u shpallë me një kuptim, me një qëllim në kohën e lidhjes së Prizrenit. Shqipëria e 4.000 vjetëre nuk qenë një shprehje gjeografike, por një kombë i dalluar me tokë, gjuhë dhe histori. Nacionalizma shqiptare nuk lësonte asgjë nga vetja, nuk donte të pushtohej, nuk donte të pushtonte, nuk kishte dhe nuk ka grabitje, ishte dhe është vetëm një vetëmbrojtje. Patriotizma është gjitje dhe jo shkëputje nga kombi, nga vetja. Patriotizma është një fuqi e pashuar, atë dheu ka nevojë për patriotizmin e tij në çdo kohë. Patriotizma nuk ka fase dhe periudha të caktuara. Patriotizma është dashuri që forcohet me anë të përpjekjes dhe nuk bëhet vegël e përdorshme në dëm të kombit shqiptar. Pa dyshim që fjala e drejtë për Sejfulla Haqia Edimit, por dhe për Ballin Kombëtar, nuk mund të merrte kuptimin e një krajine apo komune. Për ne ajo fjalë nuk mund të përfshinte dhe nuk mund të përfshinte lidhjen e ngushtë, por tërësinë e gjitha tokave shqiptare, pa marrë në konsiderat kufit administrativ ose kufit politik të sotëm. Ky pra ka qenë ideali i Sejfulla Haqia Edimit dhe parimi moral i organizatës të Ballit Kombëtar, që përpiqej të mblidhet copat shqiptare në një trup të vetëm dhe t'i afronte shqiptarët me njëri tjetrin. Patriotizma është vetëm dashuri për tokë e vlezër nga gjua edhe nga tradita, por komunistët mësuan vetëm urime, vetëm urime dhe urrejtje. Ishte e natyrshme që në hapat e parë të saj, organizata e Ballit Kombëtar kujdesej për çdo send që kishte të bënte me shqiptarizmin, me Shqipërinë, me kombin, të zgjonte rrejet më të thella në shpirtin e shqiptarëve ndjenjën e patriotizmit shqiptar. Për këtë patriotizëm u vra Sejfulla Haqia Edimit, u kushkatuan, u burgosën, u dëbuan mira shqiptar. Për këtë u luftua Balli Kombëtar. Këtë nacionalizm e patriotizëm e luftoi Partia Komuniste, e cila kërkimin e kohit e quajti shovinizëm dhe lëshimin e tokave shqiptare internacionalizëm. Balli Kombëtar doli si e vetja lëvizje politike për të çliruar për çlirimin e Kosovës, për realizimin e bashkimit të tërësisë kombëtare me moton pa Kosovë e çamëri nuk ka Shqipëri.
Halli Gontar, si e vetja lëviz politike, për shirimin e Kosovës, është përpjekur gjithmonë dhe i ka dhe komit mira dëshmor. A gjendet Jugoslavë, të cilët e themeluan në dojnë e vitin 1921 partijë kriminale komuniste, hyrën me njerë në veprim dhe të diruan këtë fjellë të tyre të shkete marveshin e bukjes dhe të vide palën komtarë prapa krave duke hapër kështu në tramën e të keshme të luftës dhe vrapte. Kjo në fillim palën komtarë u përboj të edukon të komunistët, ti civilizon dhe ata, ti spuste sa do pak shpirtat e zinë të tyre dhe të arrinde që ata të bëheshin element në mos të vlefshëm, por të pakën jo të rëzikshëm. Balli Gontar nuk parashite që një dit arrinde në luft me njëzë që merin urdhra nga kriminerit Jugoslav si në të kundër për kriminerit komunist. Dhe u dhe një prej partis në Jugoslave, shqiptarët komunist ju drejtuan armët, vezë dhe babalarët tyre. Kjo luft zavate do të mende mira viktima në Shqipëri. Këto krime barbare të kryera nga komunist shqiptarë do e kishin fillimin 9 shtator 1923 duke masakruar shqiptarën nga Kosova, Zia Gashin, komandantin e qytetit të Ballit Kombëtar dhe Devoll. Rrallë ka ngjarë historinë e popullit, një tradhti e tillë, me kaq dhe kaq e turpshme, ku vllai vriste vllain, ku djali vriste baban dhe ku shqiptarët vrisin njëri tjetrin. E keqja është se kjo luftë vllavrase, e cila u iniciua prej kriminalëve të Slavë Komunist, u brahap me shpejtësi më të madhe në të gjithë shtetin nam, si dhe gjithashtu në të gjitha trevat shqiptare. Në vonë basi mori fuqi në dorë, Partia Komuniste Shqiptare dërgoi brigadat e saj në Kosovë e Maqedoni për të shtypur kryeqindjet e shqiptare të këtyre krainave, për të shtypur këtë frymë kombëtare dhe për të përmbush dhe për të administruar atë qeverisë të Beogradit. Vriteshin atë kohë 60,000 shqiptarë që zdonin të pranonin përsëri zgjedhjen jugoslave të regjimit komunist. Hetmoheshin me gaz në Goriza 2,000 mosha shqiptarë të thirrur për shërbim ushtarak, u shkatoheshin pivar 1,200 të tjerë, vriteshin me qindra në Gjilan, Drenic, Prishtin, Pej, Gjakov, Prizren e në gjitha anët e kombit shqiptarë. Fatkeqësi shteti komunist shqiptar i lejon dhe policinë Jugoslave u të bënd të hynte në Shqipëri dhe të vriste mbi 1,000 kosovarë që ishin arratisur për të gjetur shtreh, duke kujtuar se Shqipëria ishte atëheu i tyre. Me vira e qindra mësues, profesor, intelektual shqiptar të prishur mend prej torturave, mbi 120,000 shqiptar të dyshim në arkivat e policisë sekrete. Akte brutale, shtypjet, vrasjet dhe torturat, ku në të gjithë popullsi shqiptare kanë shtrënguar me shërbimet e egra shënjëtore, kanë detyruar që midis viteve 1954-1967 të emigronin në Turqinë atë kohë rreth 320,000 shqiptarë. Të nderuar bashkombës, ngritja e këtij komisioni hetimor për vrasjen e Tivajit është një ngjarje historike dhe domosdoshme, prandaj ju ftoj të mbështesim komisionin hetimor parlamentar në Shqipëri për këto ngjarje dhe fakte reale për krimet makabre që kanë kryer kriminalët komunistë. Është detyra jonë, ti evidentoj, ti pasqyron të gjitha këto ngjarje të cilat do të shërbejnë bërjes reale dhe të vetme për historisë të kombit shqiptar. Sejfullah Haxhi Ajdini nuk është vetëm dëshmori i Ballit Kombëtar, aktet ishin dhe janë frymëzimi i dashurisë kombëtare, ishte flamurtari të gjitha trevave shqiptare. Kujtimin e Sejfullah Haxhi Ajdinit duhet ta ruajmë, ta nderojmë të gjitha ata shqiptarë që duan të shohin me të vërtetë një Shqipëri etnike të bashkuar, të lëvizuar dhe të vllazëruar. Duhet të nderuar kujtimi i tij, ashtu siç nderohen ta mujtë betejat, sepse ai ishte njeriu që përcjell tek ne një varg kujtimesh historike, prandaj na ngjan sikur është gjallë, se historia e këtyre burrave në gjunë të Ballit Kombëtar është dhe do të jetë e pavdeshme. Ne e kuptojmë mirë gjunë dhe veprën tuaj, o Sejfullah Haxhi Ajdini, o dëshmor i Shqipërisë. E kuptojmë se për të gjithë dëshmorët e Ballit Kombëtar nuk pati as burr të dhëndur, as festa, as kurora, nuk pati as një mbushullim për estrat tuaja, derdhur poshtë e lartë në Balkan e Mundëdheut. Ishte shumë e vështirë lufta që ju i dolët për Zotë. Shumë kujti duke i luft e pashpresë, vetëm shpirti madh i juaj, i Ballit Kombëtar mund të aposhte dyshimin dhe tha,
Shqipëria me do e mos do të bëhet, se duam ne që të bëhet. Siria, demokracia do të vi, se duam ne që të vi. Bashkimi me do e mos do të bëhet, se thap ju që të bëhet, dhe ja, po bëhet. Dhe pavarësia e Kosovës është proces i bashkimit të të gjithë shqiptarëve. Sejfulla, të pasyër shkoni drejtë sa Atmes dhe me plagët e kuqe nastori vazhdimisht. Këte e është ula juaj dhe ja, ne, me 5 shqiptarë ose Sejfulla, por ju themi se këti është edhe ula jo. Të dëruar Bashkovas, është detyra jo. Të dëruar Bashkovas, detyra tona dhe tua edhe janë shumë të rënda, por dhe shumë të drejta e të fishme, sepse përpiqemi të cilin bashkimin, një popullit të shtypur të torturuar dhe të materizuar. E drejta jonë duhet nga bëjë shumë më të fortë, më të bindur, më të disiplinuar e si të mos të bashkuar si një trupi vetëm dhe një qëllimi final, bashkimin e të gjitha pjesëve të ndara pa drejtësisht nga të huaj në një trup të vetëm të kombit shqiptar. Ndër problemet që kanë pas, që kanë dërtuar shqiptarët, kanë qenë përçarit dhe mos marrëveshjet midis tyre. Në këto përçarje të shqiptarëve të huaj kanë gjetur gjithmonë hapësira ndërhyrje për të mbajtur ata të ndarë. Shqiptarët duhet të kuptojnë se cilat janë interesat e larta kombëtare të tyre, cila është udhëheqësia e tyre politike, që i mbulon, që i mbron me pallhapët ato interesa, është koha të bashkohemi si një trup i vetëm për një qëllim të vetëm, bashkim dhe lartësim kombëtar. Sepse vetëm kështu mund të fitojmë lirin, pavarësim, zhvillimin, nderin ton dhe e që përpara si një tërkombe më të vjetra të Europës. Po mbushet një shekull që Shqipëria është ndarë në 5 shtete, a është e drejtë kjo, Shqipëria ishte dhe duhet bëhet tonë. Vetëm bashkimi të gjitha tokave shqiptare mund të gjejë ekuilibrin e saj të natyrshëm për të bërë ne shqiptarët një shtet i plot dhe i qëndrueshëm në Ballkan. Ky është dhe amaneti i Sejfulla Gjeladinit dhe i gjithë dëshmorëve të kombit shqiptar. Me mira dëshmorë kanë dhënë dhe po japin jetën në këtë luftë gjatë dhe të vështirë, por të drejtë të kombit tonë. Së fundi, u desh lufta e ushtrisë qytetare të Kosovës, që komunitetin ndërkombëtar të kthenë në sytë nga e drejta e popullit të Kosovës për vetëvendosje. Të nderuar bashk adetar, më lejoni që në këtë përkujtimore të përulem me respekt për para të rëndëve në këtë luftë, por njëkohësisht të falenderoj edhe komunitetin ndërkombëtar dhe sidomos Shtetet Bashkuara të Amerikës për ndihmën e çmuar që ata dhanë dhe po japin për pavarësinë e plot të Kosovës. Por ne duhet të harrojmë që gjaku i derdhës i derdhur i Sejfulla Gjeladinit dhe detyra e pallit kombëtar nuk është deri këtu. Pjesë të tjera të tërmuton janë të shpëndara në Maqedoni, në Maldozi dhe në Greqi, të cilat kërkojnë mbështetjen dhe përpjekjen tonë deri në realizimin e plot të së drejtës për të qenë ne shqiptarë një shtet i konsoliduar, të bindur se kjo i shërben stabilitetin e qinjësisë mirë në rajon dhe në gjërë. Dhe në fund, dua të bëj një thirrje të sinqertë këtu midis jush, sa më shumë të bashkuar rreth ndjenjës kombëtare për të vazhduar rrugën dhe gjakun e dedhut të Sejfulla Gjeladinit dhe të qindra e mira të shmorëve të ballit kombëtar. Akti, veprimtaria e Sejfulla Gjeladinit, ky shpirt kombëtar që është një dhe i pandar, duhet të bashkoj drejt nesh. Duhet të ketë një bashkim moral, shpirtëror, i cili shfaqet kudo, dhe të gjitha trevat shqiptare në Shqipërinë.